Bismillahi Rahman Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Me emrin e Allahut të Gjithëmëshirshmit, Mëshiruesit, Allahun Zotin e vetëm të vërtetë e falënderojmë, mirësitë, bekimet, mëshira e Tij, qoftë mbi të dashurin e Tij dhe të dërguarin e Tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, si dhe mbi të gjithë ata besimtarë dhe ato besimtare që ecin, ndjekin dhe vazhdojnë në rrugën e Tij deri në ditën e Kiametit. O Allah o Zot, na dhuro dije të dobishme, na mundëso vepra të mira, e sa të jemi gjallë na furnizo me furnizim të pastër dhe hallall. O Zot, na mëso atë që na bën dobi, e na bëj dobi me atë që na mëson dhe na e shto o Zot diturinë dhe urtësinë. O Allah o Zot, na njih me të vërtetën dhe na bëj ndjekës të vërtetës mbasi ta njohim atë, Dhe na njih o Zot me të pavërtetën, me të kotën, dhe na largo prej saj mbasi ta njohim. O Allah o Zot bëje dijen tonë argument dhe shkak, dëshmi, ndërmjetësim për ne ditën kur do të takojmë, atë ditë ku nuk bën dobi asgjë, vetëm se kush i vjen Zotit me zemër të pastër, me vepra të pranuara, qofshim prej këtyre njerëzve. Atëherë pa humbur kohë fillojmë me pyetjet të cilat janë të arkivuara, nëse kanë vëllezërit ose motrat pyetje direkte mund t'i bëjnë, s'ka asnjë problem. Nëse ndodh që debatojmë, a ka ndonjë formulë të thjeshtë dhe shumë të pakompromentueshme në raport me personin kur duhet të kuptojmë se ku qëndron ky njeri? Po, faktikisht është një formulë shumë e thjeshtë, shumë korrekte dhe e saktë. Sa herë që ka debate, dhe debat duhet të ketë kur njerëzit kanë dije, çështja duhet të kthehet tek të parët tanë, seleful umme. Sepse në përgjithësi, siç thotë poeti arab, Wa kullun yedda'i waslan bi Lejla wa Lejla la tuqirru lahum bi dhaka. Të gjithë pretendojnë se e kanë Lejlën, po Lejla asnjërin nuk e pranon. Të gjithë pretendojnë se janë pikërisht ata, ata të duhurit dhe më të qëlluarit. Po faktikisht e vërteta nuk ka pretendim. Nuk nuk njihet e vërteta me fjalë. Më e keqja është në faktin se shumë herë debatet ngrihen dhe të dyja palët thonë ka thonë Allahu, ka thonë Allahu. Të dyja palët thonë ka hadith dhe pala tjetër thotë ka hadith. Të dyja palët thonë gjuha arabe ndihmon këtë, pala tjetër thotë gjuha arabe ndihmon këtë. Atëherë cili është gjykatësi, arbitri, es-selef, të parët tanë? Këtë mesele që po e diskutojmë ne të dy, ata si e kanë komentuar të parët tanë? Mbaroi historia kaq. Për çdo gjë ka debat ka sepse gjuha arabe është e gjerë, ajetet kanë kuptim dhe kuptim, hadithet kanë kuptim dhe kuptim, është në fuqi, s'është në fuqi, është abroguar, s'është abroguar, gjuha arabe e thotë kështu, gjuha arabe e thotë kështu. Gjykatësi, e thjeshtë fare, këtë çështje të cilën ne po e diskutojmë, të parët tanë si e kanë interpretuar? A e kanë diskutuar për shembull apo hiç? E kanë marrë si të thjeshtë dhe të padiskutuar si temë. Dhe kështu lehtësohet dhe mund të kuptohet dhe personi që ke përballë. Për këtë arsye, domethënë, siç ka thënë poeti, kullu khairin fi ittiba'i men salaf wa kullu sharrin fi ibtida'i men khalaf. Çdo hajër është tek të parët tanë, si e kanë bërë ata, dhe çdo e keqe na ka ardhur prej sajesave që kanë bërë këta të fundmit. Për këtë arsye ka thënë Imam Maliku rahimahullah, Len yasluha akhira hadhihi al-umma illa bima salaha bihi awwaluha. Nuk mund të rregullohet fundi i këtij ymeti. Vetëm se në atë formë dhe mënyrë që janë rregulluar të parët e saj, dhe mbi të gjitha është ajeti kuranor, ku Zoti thotë besimtarët min el muhaxhirin wal ansar wal ladhina ittaba'uhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radu an. Besimtarët e parë të hershëm prej muhaxhirëve dhe ensarëve dhe ata që ndoqën rrugën e tyre, Allahu është i kënaqur prej tyre. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithin e njohur, brezi më i mirë është brezi im, pastaj brezi që vjen më pas, pastaj brezi brezi që vjen më pas dhe pastaj brezi që vjen më pas, përmbajuni asaj që jam unë dhe shokët e mi. Prandaj kjo është e thjeshtë shumë. E mos harro se njeriu që do të vërtetën i mjafton një argument. E kush lufton për të kotën nuk i mjaftojnë 1000 argumenta. Nëse hasni një person që i jep argumentin e qartë dhe të pastër dhe të kulluar dhe ai vazhdon të filozofojë, mos bëj debat më me atë njeri. Sepse nuk ia vlen të harxhosh kohë, nerva dhe energji. Muslimani sillet me argumentin nga të sillet. Muslimani i vërtetë sillet me argumentin nga të sillet dhe nuk i intereson asgjë tjetër përveç argumentit, mirëpo duke qenë se argumenti në disa raste është i interpretueshëm, na duhet dikush që fjala e tij nuk është e interpretueshme. Fjala e Zotit ka hapësirë interpretimi. Fjala e Pejgamberit sallallahu alajhi wasallam ka hapësirë interpretimi. Kur vijmë tek fjalët e të parëve tanë, ata flasin qartë, troç dhe thjesht si arbitrues të librit të Zotit dhe sunetit të Pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, kështu që kjo është çështja dhe është çështje shumë e thjeshtë. Kemi një vlla këtu ku jetojmë në Itali, i cili shumë bën shamatë duke thënë që patjetër namazi i jacisë dhe i sabahut duhen falur në xhami. Patjetër, tani varet nga kushtet, mundësitë dhe rrethanat. Nëse do të thirrej ezani me zë të lirë dhe do të dëgjohej ezani nga personi në fjalë, obligohesh që të përgjigjesh jo vetëm për sabahun apo për jacinë, po për të gjitha vaktet. Pra nëse do të ishte ezani me gojë dhe dëgjohet, duhet me iu përgjigj. E nëse xhamia është larg, e nuk do të dëgjohej ezani po të thirrej me gojë, atëherë ardhja në xhami është synet i fortë apo synet i mjaftueshëm. Ndërkohë që ata që e kanë afër që mund ta dëgjojnë ezanin po të thirret me gojë, obligohen që t'i përgjigjen. Kemi thonë nëpër qytete rrezja 5 minuta në këmbë. Rrezja 5 minuta në këmbë obligohet që t'i përgjigjet ezanit. Ndërsa nëpër fshatra ndryshon, sepse ka qetësi etj etj, çështja është më ndryshe. Kam një vëlla që është i dashuruar me një vajzë, por ajo ka një fëmijë. Vëllai e don shumë dhe është i dashuruar pas tij, mirëpo nëna e këtij vëllait nuk e pranon. Dhe i ka thënë nëna që bir, nëse ti e merr atë, unë do të bëj vetëvrasje. Halle shqiptare, muhabete autoktone. Domethënë, unë nuk di çfarë të them për këtë mesele, por do ta këshillosha këtë vllajën që të mundohet ta bindi nonën e vet, ta kënaqi nonën e vet dhe ta çojë situatën në në mirëkuptim nga ana e nënës vet. Dhe Zoti i Madh Allahu ka lënë mes fëmijës dhe prindit disa litarë, disa lidhje në thonjza magjike që mund t'i përdori shumë mirë fëmija për ta kënaq dhe për ta bind prindin apo prindi fëmijën. Kështu që le t'i përdori këto mirësitë e Zotit që Zoti ka vendos në raportet nënë fëmijë e fëmijë nënë për t'ia mbush asaj mendjen sepse nuk është normale si do të ishte jeta e këtij personi nëse do të martohej me një vajzë dhe nëna e tij ka vrarë veten, merr vesh që nëna ka vrarë veten. A mund të jetohet më? A ka kuptim më jeta? Kështu që të mundohet të gjejë gjuhën, që do të thotë të arrijë ta bindi inshallahu teala. Më ka thënë një doktor i dhëmbëve me shku me mësu vetëm asi kllofa të dhëmbëve. Ama u thua, ama tha u dashke me përdor dhe alkohol m'i shti ato kllofat në alkohol. A e kam haram? S'e ke haram. Sepse ky nuk është alkool që pihet, ky është alkool disinfektant. Alkooli disinfektant nuk ka problem nëse përdoret. Në rastin e mjekësisë, disinfektimit, apo siç është rasti i protezave, për protezat besoj po flet, për protezat e dhëmbëve që i disinfektojnë. Ë? Apo kllufa? E ka thonë kështu, e ka thonë shqip shqip, kllufa. Proteza është fjalë e huaj. A lejohet të hahen ushqimet të cilat na i kanë dhuruar, por që janë të vjedhura? Nëse ti e di që është ushqim i vjedhur, nuk lejohet. Sepse bëhesh ortak në krim. Nuk lejohet. A në qoftë se ti nuk e din, por dyshon, është muhabet tjetër. Ose ta tha mbasi i hëngre, është muhabet tjetër. Ama në qoftë se e di se ky e ka vjedh këtë ushqim, s'lejohet fetarisht, nuk lejohet në Islam. E kam çunin një vjeç e gjysmë dhe më thonë njerëzit çoje te hoxha se nuk flet. Çuni flet gjysma gjysma. Unë them është i vogël. Dhe ju them që ka fëmijë që janë 2-3 vjeç dhe nuk flasin. E vërtetë është, ka fëmijë që vonohen në të folur. Por më e mira se sa me e çu ke hoxha është me e çu tek logopedi, doktori i cili është për këtë fushë. Ose me e çu tek mjekët popullor. Mjekët popullor bëjnë një prerje poshtë gjuhës, që nganjëherë është shkak që fëmija mos flasi mirë. Kemi pas në Haxh një doktor para dy vitesh, i cili ishte specialist i kësaj. Ishte i cili ishte specialist. Pra ka fëmijë që kanë një lloj një lloj ngjitje, ai vllai thjesht fare, as gjak as i gjë, thjesht e kput atë, i çik fëmija normalisht do të qaj, po kalon çdo gjë normalisht. E rëndësishme, të shkohet tek mjeku specialist. Të shkohet edhe tek këta popullorët, është si puna atyne plakave që rrotullojnë mitrën. Nuk ka asnjë lloj problemi fetarisht, shkohet. Sepse është diçka alternative e cila ka dhënë argumenta dhe ka dhënë fakte. Edhe kjo punë është e njëjta gjë, shkohet tek mjekët të cilët janë edhe le të themi në pjesën shkencore të gjësë, siç është likobetia, likopedia, po edhe tek mjekët si puna këtij vllait tonë, Pastaj nëse shkon le të themi fëmija në një moshë më të madhe dhe s'e kap veten, atëherë shifet se mos ketë edhe ndonjë mësysh ndonjë gjë. Po mund t'i bëhet edhe edhe i knim se nuk ka problem. Se knimi nuk e dëmton. Pra i bëhet një rukje, po fëmijët e vegjël këshillohet që kur të bëjnë rukje të jenë të dy prindërit me vete. Sepse fëmija mund të pasqyrojë ose të reflektojë një problem që kanë prindërit. Pra, fëmija mund të ketë probleme me shnetin e tij, mund të ketë probleme me të folurën e tij, mund të ketë probleme me rritjen e tij, me sëmundjet e ku di unë etj etj. Dhe faktikisht problemi i fëmijës nuk është ke fëmija, është tek prindërit e tij, po ai reflekton dhe pasqyron problemin që kanë prindërit. Kështu që këshillohet gjithmonë kur bëjnë rukje fëmijët e vegjël të vijnë të shoqëruar nga prindërit e tyre, që nëse kanë diçka prindërit si me thënë, specialistit të japi këshillat e duhura. Jam një motër besimtare, 40 e sa vjeçare dhe sapo jam diagnostifikuar me kancer në gji. A mund të them se kjo është një ndëshkim nga Allahu? Sepse terapia është shumë e vështirë dhe nuk më kanë dhënë shumë pres, shpresë se do të dal mirë. E para mos i ngjo ata njerëz të cilët thonë s'ka shpresë, shpresa është tek Allahu dhe shpresa nuk vdes kurrë. Ne që jemi besimtarë besojmë se Zoti është mbi gjithçka në të gjitha kuptimet e fjalës, të drejtpërdrejta dhe të tërthorta të fjalës, Allahu është mbi gjithçka. Për këtë arsye asnjëherë besimtari nuk duhet ta humbi shpresën. Besimtarja nuk duhet ta humbi shpresën. Ai që e lejoi të zhvillohet një sëmundje e tillë, Është i plotfuqishëm ta ndalojë dhe është i plotfuqishëm ta çmontojë. Kështu që shpresa nga Zoti kurrë jo, e para. E dyta gjë, ajo që unë do të këshilloja është, ose ajo që do të thosha është, pavarësisht se në mendjen e njerëzve kanceri konsiderohet diçka e rëndë, e vështirë, ku dëgjon etj etj, unë mendoj se është një lloj mëshire prej Allahut për robët e tij. Po ta analizosh me drejtësi, e kupton që është mëshira e Allahut për besimtarin. Kush prej nesh përgatitet se do të vdesi? Kush prej nesh përgatitet se do të vdesi? Gjithsecili thotë do të fejoj kalamajtë, do të fejoj nipat e mbesat, do të bëj shpinë, do të bëj këtë, janë tu marrë dhe tokat, të të bë dokumentat e tokës e ku dëgjon etj etj. Dhe vdes njeriu dhe as fare nuk ka qenë në hesapet e tij vdekja. Kanceri. Paralajmëron Allahu, Ke edhe 50 jetë o robi im, ke edhe 4, ke edhe 3, ke edhe 2, ke edhe 6 muaj, ke edhe 1 muaj. I ke të gjitha mundësitë me u përgatit, me u bo gati, me u pendu, me ju kthy Kuranit, me ju kthy namazit natës, me u bo insan min el muttaqin. Ça është problemi? Problemi, kancer. I iku gjys, nëse ka pas përjetu edhe 10 vjet, ikën 5, vetëm kur merr vesh që është kancer. Pse? Ku është problemi? Problemi është se jemi të lidhë shumë me këtë botë. Problemi është se, domethënë, shpresa jonë në botën tjetër dhe besimi jonë në botën tjetër nuk është nuk është i nuk është i i i betonuar mirë. Pra po ta lexosh mirë është mëshirë prej Allahut çdo sëmundje që ty thuhet ej prej kësaj ke vdekjen është mëshirë prej Allahut, është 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 mirësi prej Allahut. Të jep Allahu mundësinë me la borxhe, të jep Allahu mundësinë me kërku hallallikun, të jep Allahu mundësinë me i taku njerëzit, të jep Allahu mundësinë me fal namaz nate, me lexu Kur'an, e me bo dhikr derisa të bllokohesh. Ndërkohë që mund të ndodhë kjo gjëja dhe ti s'ke bo asnjë nga këto gjërat. Kështu që, domethënë, nuk nuk duhen parë gjërat kaq shumë negative. Jo po familja, po fëmijët, jo po si do i leje, qysh do i leje. Allahu. Leja Allahut. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ka thënë në hadithin e saktë, Inna Allaha idha studi'a shay'an hafidhahu. Nëse Allahut i lihet amanet diçka Zoti e ruan. Thuj o Allah, ti e shef që unë jam i dobët dhe më erdhi informacioni. O Allah t'i loj amanet ty, fëmijët, pasuninë, gjithçka, t'i loj amanet ty o Allah. T'i kom lon ty o amanet o Allah. M'i ruj. Si tha Haxherja, ku po na le, i tha Ibrahimi alejhi selam. I tha këtu. Tha Allahu të ka urdhnu? Tha po. Ik tha se s'na humb Allahu. Nuk na humb Allah. Përderisa Allahu të ka thonë lej këtu në mes shkretëtirës, ik. Dhe iku Ibrahimi alejhi salatu selam. Dhe Haxherja s'e çau kokën fare, hiç. Kështu që shpresa jo, me u humb. Sepse këto lloj sëmundjesh kur ti humb shpresën i ke dhënë ushqim. E dyta me bo sebepet, gjitha sebepet. Konsultohu. Ka shumë raste që këto sëmundjet e kancerit të gjirit me çfarë dim janë shëru, kanë kalu me sukses e të gjitha. E treta gjë, një sebep më shumë për t'u kthy tek Allahu xhelle xhelaluhu. Namazit natës, dhikrit, leximit të Kuranit, sadakas, hallallikut njerëzve, shkrujtjes testamentit, lënies amaneteve, subhanallah. A lejohet të vej një piercing tek hunda, sepse kam parë shumë vajza të huaja që e kanë. Unë falem faktikisht dhe nuk jam e mbuluar, por kam dëshirë ta shpoj edhe unë hundën. Nuk bën. Nuk shpohet hunda. Vetëm se në ato vende që e kanë traditë, ato vende që e kanë traditë s'ka problem. Kurse vendet që nuk e kanë traditë, jo. Plus se ti ke punë përpara, duhet të vesh hixhabin një herë, të rregullohesh. Bëj njëherë hixhabin, pastaj flasim prapë. E kam dëgjuar vjehrrën duke i thënë vajzës së saj që kishte shkuar tek një hoxhë në Kukës për të më ndarë me burrin. Hajër inshallah, Zoti e lehtësoftë. Mbështetju Allahut. Wa tawakkal ala al-hayy alladhi la yamut. Mbështetju Allahut. Allahu wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbuh. Kush i mbështetet Allahut, Allahu do ta marrë në kujdestari. Kështu që mbështetju Zotit, mos e maj mendjen tek ajo që ka thonë, fal namazin rregullisht, bëj dhikrin e mëngjesit dhe të darkës, mundohu të lexosh çdo ditë suren El Bekare, po s'pate mundësi lexo dy orë pa pushim Felekun edhe Nasin, jip sadaka, fal namaz nate, lyu me vaj të knum, e do i kthehet magjia vjerrës. Do i kthehet magjia vjerrës. Kur ta shohësh vjerrën, Për një vit në tabut. Kisha një pyetje rreth faktit se kur janë prishur disa vende të shenjta, njerëzit që i kanë prishur janë paralizuar. A do të thotë kjo se ato janë në të drejtë? Jo, s'do të thotë. Sepse mund të ketë pas aty xhind. Ky ka shku me shemb ato të ashtuquajturat. Flitet në kohën e komunizmit këtu, pra në kohën e komunizmit ka pas njerëz që kur kanë shemb këto vende të shenjta apo apo kisha apo xhamia, ka pas njerëz që janë paralizu. Themi që nuk është argument i mjaftueshëm, sepse ka xhamia të tjera që janë prishë dhe s'është paralizu askush. Ka kisha të tjera që janë prishë dhe s'është paralizu kush, po ka edhe teqe të tjera që janë prishë dhe s'është paralizu askush. Po në disa po. Mund të ketë qenë dënim prej Zotit dhe mund të ketë qenë sulm nga xhindët. Normalisht nëse ka qenë në vendet e jobesimit të vërtetë, sulm nga xhindët. Në qoftë se ka qenë në vendet e besimit të vërtetë, ka qenë dënim prej Zotit, ose ndëshkim prej melajkeve, ose prej xhindëve besimtarë. E gjithë kjo prapë e shkrujtme prej Zotit. Po këtu nuk ka argument, pra nuk mund të përdoret si argument. Kremrat e kozmetikës të cilat përmbajnë alkool benzil dhe etilik. A e prishin abdesin? Jo, në mendimin më të saktë, nuk e prishin. Nuk e prishin për shumë arsye. Një nga arsyet është se ai shpërbëhet, nuk qëndron ashtu. Po edhe dijetarët në lidhje me alkoolin si lëndë kanë dhënë disa mendime, dikush thotë është e pastër si lëndë, dikush thotë nuk është e pastër. Dhe mendimi më i saktë është se si lëndë është e pastër. Dhe e treta është se Ajo është një sasi shumë të vogël, pra edhe sikur thoshim që është e pisët si lëndë, ajo prap nuk është se jep efekt në prishjen e abdesit. Si duhet të veprojë një motër besimtare nëse gjatë shtatzanisë ka gjakderdhje? Pra a konsiderohet si menstruacione? Jo. Gjaku në shtatzani konsiderohet hemorragji, e si pasojë, femra besimtare nëse ka rrjedhje gjaku gjatë shtatzanisë, falet edhe agjëron. Nëse ka abortuar, a duhet të presë për t'u falur ashtu siç pret për lehoni? Nëse foshnja ka marrë formë të plotë, Atëherë pret si në lehoni. Nëse foshnja nuk ka marrë formë të plotë, atëherë e konsideron hemorragji, falet dhe agjëron. Edhe një herë, nëse një femër aborton dhe foshnja ka marrë formë, pra sytë, veshët, duart, domethënë ka marrë formën e njeriut plotësisht. Gjaku që i del më mbrapa konsiderohet lehoni. E nëse nuk ka marrë formë, atëherë konsiderohet hemorragji. Si duhet të veprojë femra në këtë rast? Gjinekologja i ka thënë që duhet të abortojë sepse nuk është rritur fëmija në bark prej 2 muajsh. Dhe i kanë dhënë tre mundësi, një, me prit derisa të dali vetë, me medikamente ose me operacion. Në këto raste merret këshilla e mjekëve specialistë. Çfarë të jetë më e mira për nënën, veprohet. Çfarë të jetë më e mira për nënën. E kam një të afërmen time 70 e sa vjeçare e cila nuk lëviz dhe më tha t'ju pyes juve, është dy vite në shtrat dhe për shkak të dhimbjeve që ka nuk mund ta ndërrojë panolinën dhe halli i saj është si ta fali namazin pasi e ndjen veten pa pastër. Subhanallah, subhanallah. Do të jemi falënderues ndaj Zotit. Dy vjet s'ndrohet dot prej dhimbjeve. La ilaha illallah. E rëndësishme duhet me gjetë të afërmit e saj duhet ta gjejnë një zgjidhje patjetër që ta ndihmojnë të ndrohet etj etj. Sidoqoftë puna namazi duhet të fal, s'ka tolerancë. Edhe pse kjo s'pastrohet dot, edhe pse domethënë urina është aty etj etj, s'ka lidhje. Namazi nuk bie vetëm po vdiq njeriu, ose po u çmend, ose po doli nga feja, ose po qe në gjumë, ose po harroi, ose po qe me të përmuajshmet nëse është femër ose me lehoni. Përndryshe namazi duhet fal në çdo lloj situate. Nuk ka në Islam një moment që namazi bie nga njeriu, ose njeriu lirohet nga fal, nuk ka në Islam. Përderisa është mendja në vend, besimtari musliman nuk lirohet nga namazi asnjëherë. Pasnesër nisem për Umre, por më kanë kërkuar shoqet që t'u shkruaj emrin dhe t'u bëj foto me Qaben. A është e lejushme kjo? E lejushme është, se nuk është se është ndonjë gjë e ndaluar, por nuk është e këshillueshme. Sepse njeriu shkon atje për të bo dua, për të bo lutje, jo për të bo për të bo foto të tilla. Kështu që më e mira është këta njerëz që kanë kërkuar që ti t'i bësh foto me emrin e shkruar aty, të bësh dua për ta, kjo është më e mira. Kjo është më e mira. Po njerëzit, subhanallah, janë të dhënë shumë mbas tyre fasadave. Thu ti që po ja shkrujti emrin aty dhe i boni foto me Qaben e fitoi xhenetin. Biletë për në xhenet. Ça lidhje ka ajo? Jam emigrant dhe dua të nis shtëpinë në Shqipëri këto ditë dhe kam debatuar shumë me familjen, sepse familja po më thonë prindërit, duhet të bësh kurban për shpinë dhe të fusësh në themel kokën e berrit, berr, Shqipnia mesme i thonë deleve dhe dhive. Jo derr, berr, me b. Thotë dhe të fusësh në themel kokën e berrit, një, një krehër, dy, një pasqyrë, tre, tre kokrra kafe, katër. Ej, Zoti i madh, elhamdulillah. Këtu ka dy probleme. Problemi i parë është problemi i shirkut, i paganizmit. Këtu ka paganizëm brenda, sepse njerëzit besojnë se futja e kokës kurbanit aty e ru shpinë e nuk shemet shpia, nuk e kap syni keq shpinë e ku digjon etj etj. E para. E dyta problem është se kanë të fall. Siç e ka bashku, kokën e kurbanit, krehrin, pasqyrën dhe tre kokrra kafeje. Kjo lloj përzierje është si fall, si magji. Kështu që nuk lejohet fetarisht dhe ti duhet të vendosësh veton deri në atë shkallë që t'i thuash mos e nisni shpinë, mos t'ju çosh pare, të jesh vetë prezent. Ose duhet të çosh dikë aty që i ndalon këto gjëra. Tani nëse e bëjnë ato pa të pyet ty është muhabet tjetër, po meqë po të pyesin veton, jo edhe pikë. Nuk mund të jetë njeriu musliman dhe pagan në të njëjtën kohë. Musliman dhe idhujtar në të njëjtën kohë nuk mund të jetë. Po ky është problemi i njerëzve, subhanallah. Ka thënë Zoti në Kur'an, "Wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun." Besojnë në Allah, po duke bërë idhujtari, duke bërë paganizëm. Shumica e njerëzve e besojnë Allahun, po bëjnë dhe idhujtari, bien në paganizëm. Kjo është një nga format autoktone të paganizmit. Kam shkuar tek një hoxhë për t'i kërkuar të më bashkon, pra të më bashkojë me personin që e dua, mirëpo më vonë kam kuptuar se ai ishte magjistar, nga ato që kërkonte të bëj edhe disa detyra. Kur e kuptova, ndalova së shkuari. Shumë, shumë jam penduar, kam falur dhe namaz dhe i kam kërkuar falje Allahut, sepse unë nuk e dija se ky ishte i tillë. Mirëpo, sikleti im është se unë nuk e di që personin të cilin unë desha ta bashkoj nëpërmjet këtij hoxhës e ka dëmtuar ky apo jo. Pyetja, A duhet shkoj edhe një herë t'i kërkoj ta prishi dhe e dyta, a duhet t'i kërkoj këtij personit hallallin? Mos u merr fare. Hiç. Hiq dorë, pendohu, mos u merr as me prish, as me gadit, as atij mos shko me i kërku hallallikun, mbylle këtë muhabet dhe larg kësaj kategorie njerëzish. Pastaj, këshillë për hatër të Zotit. Ç'është ky bashkim me një që je ndarë prej tij? Si mund të bashkojë dikush me dikë pa dëshirën e atij? Jo po mund t'i knojë të naj gjo hoxha, nuk mund të knohet pa qenë robi prezent, pa qenë njeriu prezent, si u knoka hoxha, si i knoka dikujt për ta afru dhe ky dikushi nuk ekziston aty. Pra ky është argument i mjaftueshëm me kuptu që ky hoxha nuk është hoxhë, po është mashtrus. Më e mira dhe magjistar më e keqja, se të jetë mashtrus, e të merr ato lek, gjysma të keqes. Pa ai mund të jetë magjistar dhe ka shumë gjasa që të jetë magjistar, kështu dëmton veten, dëmton xhepin, dëmton edhe tjetrin i cili ore ndoshta s'don valla. Nuk të don valla. Për 300 arsye nuk të don më. Si do me e bashku me zor? O ç'janë këta njerëz që nuk pajtohen me kaderin e Zotit o vëlla, që nuk pajtohen me atë që ka shkrujt Zoti. Pajtohu mo vëlla. E ka shkrujt Zoti, iku ai muhabet është mbyll. U çan gocat tu shku nëpër magjistar që t'i bashkojnë me djemtë që i kanë lënë. U çan. O, të ka lënë, mbaroi historia. Elhamdulillah që është kuptu puna kaq herët, se mund të kishe lënë me fëmijën, mund të kishe bërë hatan. Ose e kundërta, jo po unë s'jetoj dot, dot pa të, po ne jemi ndarë. Mbaroi historia, a jeni ndarë, mbaroi historia. Jo po du ta kthej, si ta kthejsh? Si u ktheka? A nuk është se ka një program që ky sharlatani di kodin, fut passwordin edhe ndron programin. Ai do të punojë me xhin, s'ka rrugë tjetër. Puna me xhin do thotë magjistar. Vajte ke magjistari të nxjerr prej feje. Kështu që rasti i tillë, pendim, hiq dorë, tregoju njerëzve kush është ky njeri që mos të venë më te ky njeri. Gruaja ime ndjek një teologe që ka mbaruar në Turqi. Dhe ajo i ka thënë Se është një ajet në suren El Bekare për gratë të cilat kalojnë menopauzën se nuk janë të obliguara të vendosin shaminë. Mashtruse me patentë. Kjo quhet mashtruse me patentë. Edhe pse i thotë vetes teologe, edhe pse thotë ka mbaruar në Turqi, mashtron, është mashtruse. Nuk ka ajet të tillë në suren El Bekare dhe nuk ka ajet të tillë në Kur'an. Ka ajet për gratë plaka që i kanë humb shpresat. Nuk janë të obliguar të veshin mantelin. Atë xhyben femërore që vesh femra muslimane mbi rrobat e saj. Se rroba e femrës muslimane nuk është me xhaketë apo me fund apo me apo me këmishë të bardhë dhe me fund poshtë apo me pantallona me tentela poshtë. Femra muslimane çdo gjë mund ta veshi poshtë dhe sipër saj vesh diçka që mbulon gjithçka. Plakat që kanë humbur shpresat, domethënë me kuptimin e një jete të re bashkëshortore, lejohet që këtë gjë në sipër mos ta veshin. Lejohet. Ka tolerancë. Po jo që të heqin të heqin hixhabin, siç thotë kjo që duhet arrestu. Duhet denoncu atje në Turqi edhe ta kapin ta arrestojnë. Ta fusin në burg. A është e ndalume me shit pronat nëpërmjet agjencive të shitjeve nga që agjencitë marrin përqindjen e tyre që është afërsisht te 4%? E lejuar është, s'ka si lloj problemi. Agjencia nuk punon me rrezet e diellit. Agjencia ka zyrë, ka qera, ka kanë njerëz që japin rroga, punojnë, duan të hanë, duan të pinë dhe po të bëjnë punë dhe puna paguhet. Kështu që ky do t'i shesi, po t'ia shesin agjencitë, po mos të marrin përqindje. Nuk është problemi i Islamit me përqindjen si fjalë. Përqindja në Islam nuk është problemi tek fjala përqindje. Po bëhet fjalë për atë përqindje e cila është kamatë dhe interes. Kjo është e ndaluar në Islam. Ndërsa përqindja e ndajmë fitimin me përqindje, unë bëj kaq, po më jep kaq përqind, që ta bëj këtë punë du kaq përqind, s'ka asnjë lloj problemi fetarisht. A është e lejuar për mashkullin dhe femrën ta mbajnë unazën në gishtin tregues? Jo, nuk mbahet unaza në gishtin tregues. Aliu radiallahu ta'ala anhu ka thënë, Më ka ndaluar i Dërguari i Allahut sallallahu alejhi ve sellem që ta vendos unazën këtu. Pra në gishtin tregues nuk vendoset unaza. Dijetarët janë ndarë në dy mendime, një mendim që thotë është haram, sepse thotë më kanë ndaluar, dhe një mendim thotë është mekruh, gjë e urryer. Po, unë s'di të ketë mendim brenda shkollave të Islamit që e lejon. Kam kaq vite e martuar, kam dy fëmijë, njëri prej tyre është 7 muajsh dhe kemi pas zënka me burrin vazhdimisht. Mirëpo vjehrra ime ka thënë që këtë fëmijë të dytë nuk e ke bërë me tim bir. Unë jam e sigurt thotë që e kam me burrin tim, mirëpo burri nuk më përkrahu kur vjehrra më akuzoi ashtu atë ditë. Dhe unë kam kërkuar që këtij fëmije t'i bëhet ADN-ja. Kam kalu thotë në depresion prej kësaj gjëje. Unë s'di pse duhet me e marrë seriozisht kaq shumë vjehrrën. Kur thotë vjehrra, s'është fëmija i çunit tim. Kjo vjehrrë nuk duhet marrë seriozisht. Kjo është e goditur. Thuj vjehrrës bravo më qoftë. Bravo më qoftë. A s'e kam me çunin tat, bravo më qoftë. Ça çuni ke ti? Kështu që mos e vrit mendjen, stresi zero. Stresi zero, zeroje stresin. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "El waladu lil firash." Fëmija është i shtratit martesor. Mbaroi historia. Fëmija është i shtratit martesor. Kështu që vjehrra këshillohet që të marrë një tenxhere llall, t'i hudhi pak kripë, ta përzi mirë edhe ta pi 5 herë në ditë, derisa t'i dali xhindi nga hunët dhe nga veshët. Sido qoftë puna, vetëm për sedër kur i thonë dhe për inat mund t'ia boni një ça quhet ajo analizë ADN kot sa për sa për sa për t'ia hudh hundën në hale vjehrrës, sa për t'ia hudh hundën në hale, mund ta bësh. Po unë për shembull po të isha në vendin e kësaj motrës fare, nuk i kushtoj rëndësi. Dhe ky djali konsiderohet shumë i dobët në karakter. Sepse unë nuk mund të lejoj dikë që të më akuzojë gruan time se është imorale, se ka bo fëmijë me mashkull tjetër. Po ti çfarë je? Çfarë çfarë mashkull? Ti çfarë e do jetën tani? Për çfarë jeton? Për këtë arsye nuk është nuk është puna e prindërve, si me thënë, gjë e paprekshme. Kur prindi gabon, i tregohet që ka gabuar. Kur gruaja ka të drejtë, ka të drejtë. Po pastaj se është baba ai që ka bërë padrejtësinë apo është nëna. S'ka lidhje. E drejta është e drejtë. Allahu xhel xhelaluhu thotë në Kur'an, Allahu urdhëron për drejtësi. Nuk ka thonë po qe baba, po qe mami. Ka thonë Allahu urdhëron për drejtësi. Po zaten këto lloj problemesh vetëm tek ne ndodhin, se pjesa tjetër e botës nuk ka kështu problemesh. A bën që të shkojë dikush në haxh me lekët e mia dhe të bëjë nijetin për mua, mashkull ose femër? Se dikush më tha që që se unë i bëj, nëqoftëse unë i bëj lekët për haxh, ajo shkon bën lutje për mua dhe mu më plotësohen lutjet. Ej Zoti i madh, elhamdulillah. Në Islam lejohet që dikush ta bëjë haxhin për dikë tjetër me dy kushte. Kushti i parë, ky që po i bëhet haxhi s'ka mundësi me shku në haxh dhe kushti i dytë, ai që bën haxhin duhet ta ketë bo haxhin për vete. Shkon ai, pranohen lutjet mu se po shkoi ai, po haxh, thjesht pranohen lutjet. Ça të bësh, janë shtu. A është haram nëse je shtatzënë në javën e 8 nëse abortojsh, sepse kjo shtatzani ka fillu pa vullnet. Më duhet sa më shpejt përgjigja. Nuk lejohet, ku ka me vullnet, pa vullnet, me dëshirë, pa dëshirë, po jemi zine dhe do të ndahemi, a lejohet aborti? S'lejohet. Aborti nuk është pronë e jotja. Ai fet, fetu, fetusi, foshnja në barkun e nënës nuk është pronë as e burrit që i thotë shko aborto se s'du të vazhdoj me ty, po as e kësaj që hakmerret ndaj bashkëjetuesit apo ndaj burrit apo të fejuarit duke i heq duke e heq foshnjën nga barku. S'ka. Nuk lejohet. Meqë e deshke, meqë e dashke shpejt përgjigjen, nuk lejohet, është haram. Pasi nuk është pronë e jotja. Dhe arsyeja këtu thotë e ka fillu pa vullnet. Kemi i punëtor këtu ke xhamia ne e ka emrin vullnet. S'paskan pyet vullnetin. Po ça lidhje ka vullneti? Ka maru puna, ka maru historia. Deshi vullneti, s'deshi vullneti, e bajtsh me shnet. A e prish gogësima abdesin? Jo. E kundërta e gogësimës e prish. Kisha një pyetje, hajde ta dëgjojmë pyetjen tate. A është obligim martesa? Varet. Nëse njeriu ka kushtet ekonomike, shëndetësore, fizike, psiqike, po. Nëse ka i problem në një nga këto, atëherë është synet dhe e pëlqyeshme. Ama në qoftë se është në rregull me të gjitha, shnetin, mashallah, mundësitë për t'i dhënë hakun, mashallah, Mundësitë ekonomike për të hongër, për të pi e për të jetu, mashallah. Të gjitha rezultojnë, si me thënë, pozitive përgjigjet, atëherë po, obligohet, sepse nuk mendohet që një musliman apo një muslimane t'i ketë të plotësuara të gjitha kriteret dhe mos të krijojë familje, mos të lejnë në tokë adhurues për Allahun mbas largimit të tij nga jeta e kësaj bote. Është libri më i mirë që len njeriu mas vdekjes, fëmija i mirë, fëmija i edukuar në besim. Ti ike nga kjo botë dhe ai vazhdon lutet për ty, bën dua për ty dhe ti vazhdon të jesh gjallë, ti vazhdon të jesh gjallë edhe pse ke vdek. A, në qoftë se njeriu ka probleme, nuk funksionon mirë, le të themi për t'i dhënë hakun bashkëshortes tij, ose ka probleme mendore, ose ka probleme fizike, ose ka probleme psiqike, atëherë është çështje tjetër. Përndryshe, muslimani ose muslimanja duhet të martohet, ka vaxhib. Sidomos në këtë kohë të keqe, të vështirë, më mirë me thënë, sidomos në këtë kohë të vështirë. A i lejohet një femër muslimane që është më të përmuajshme të shkojë në xhami për ligjëratë? Lejohet në mendimin më të saktë dhe më të drejtë të dijetarëve. Argumenti, argumenti i çadrës. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e ka lënë një grua në xhami në çadër afërsisht 40 ditë. Dhe në normalitet në 40 ditë është që gruaja kalon periudhën e zakoneve dhe të përmuajshmeve dhe nuk ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam nxirreni nga xhamia kur të jetë me ato. E ka lënë në xhami. Ky është argumenti më i qartë. Hadithi që e ndalon është i dobët. Pavarësisht se pothuajse të gjitha shkollat thonë nuk bën, po faktikisht ka një mendim dhe ai është më i saktë, ky që thashë unë pak më herët. Kur nëna ka një vizitë mjekësore dhe unë jam në punë në atë kohë, a e kam obligim ta lej punën dhe të çoj prindin tek vizita? Duke mos pasur tjetër mundësi për ta marrë vizitën ditë tjetër. Normalisht që po, obligohesh. Absolutisht. Kjo pyetje nuk ka nevojë për përgjigje. S'ka kush ta çojë prindin me bo vizitën. Mbaroi historia, mos e plotëso më pyetjen. Ditë tjetër e marr s'e marr, gjitha këto janë lojra të shejtanit. A lejohet që të falem unë vetëm me kunatën time, sepse gruaja është faktikisht aty drejti, mirëpo e ka të pamundur për t'u falur sepse është e arsyetuar. Po, lejohet, nuk ka asnjë lloj problemi. Ti falesh përpara, kunata mbrapa dhe nuk ka asnjë lloj problemi fetarisht. A lejohet që të hahet në një restorant ku shitet edhe alkool? Nëse ka tjetër që ofron të njëjtën gjë dhe shërbim, shko atje. E nëse s'ka apo nuk janë kushtet dhe mundësitë, ai mund të jetë faktikisht, po është në Honolulu. Ndërsa ti e ke të nevojshme të mbaru punë për shembull, se e ke punën kombinat ose e ke punën diku tjetër për shembull. S'ka gjë. Argumenti, hajt, kush më jep argument, du një argument të fortë. Du një argument të fortë. Pejgamberin sallallahu alajhi wasallam e ftonin hebrejtë e Medines për darka dhe për dreka dhe ju shkonte. Dhe dihet shumë mirë që në shtëpiat e tyre kishte verë. Dhe në shtëpiat e tyre kishte para kamate. Dhe nuk tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në asnjë rast unë nuk ju vij juve në shtëpi se ju keni në shtëpi pare kamate apo keni në shtëpi verë. E qartë, ky është mendimi më i saktë. Dhe normalisht logjik, çfarë lidhje ka pse ka alkool, unë po haj, iki, çfarë lidhje ka pse ka? S'ka asnjë argument në fenë tonë që ndalon të rrish në një ambient ku ka alkool. S'ka asnjë argument. Ndalohet që të jetë në tryezën tënde, në tavolinën tënde, ka argument, po jo ambienti, për ambient s'ka argument. Po ndodh shpesh në Kosovë që shumë pleq vdesin duke bërë amoralitet nëpër motele. Ne në Shqipëni themi imoralitet, adultëri. Faktikisht këta njerëz që vdesin në atë gjendje, a janë të pafe, pra ka dalë imani nga trupi i tyre? Ej Zoti i madh, alhamdulillah. Ka një hadith që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë nuk bën imoralitet ai që bën imoralitet në kohën që e bën imoralitetin duke qenë dhe besimtar. Dhe nuk vjedh ai që vjedh në kohën që e bën vjedhjen duke qenë dhe besimtar, dhe nuk e pin alkoolin ai që e pin alkoolin ndërkohë që e pin alkoolin duke qenë dhe besimtar. Për imoralitetin ka dhe një hadith tjetër, thotë në momentin që njeriu bën imoralitet, adultëri, imani ngrihet mbi trupin e tij, kur mbaron punë i futet prapë imani në trup. Po mirë thotë pyetësi ose pyetësja, Nëse vdes në atë gjendje, pra që imani është mbi trup, do të thotë se ka vdek qafir? Jo. Po mirë valla hadithi është i qartë. Imani ngrihet mbi trup. Komenti ngrihet imani i plotë. Jo jo baza e imanit. Imani i plotë ngrihet, ndërsa baza e imanit është argumenti se kjo vepër nuk është shirk, as nuk është kufër. Është gjynah i madh. Dhe në besimin e Ehli Sunetit çfarë thuhet? Kush bon një gjynah të madh nuk del nga feja. Kush bon një gjynah të madh nuk del nga feja përveçse nëse thotë kjo gjëja është hallall. A, në qoftë se thotë ligji është hallall dhe ky ndryshon ligjin e Zotit, këtu ka dalë nga feja jo se e bëri, po këtu ka dalë nga feja se ndryshoi ligjin e Zotit. E qartë? Kështu që quhet mëkatar, quhet mëkatar. A lejohet të hahen këmbët e zhabave? Jo, nuk lejohet, për dy arsye. Arsyeja e parë, Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka ndaluar që të vriten bretkosat. Ka ardhur një burrë tek Pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, i cili bënte një lloj ilaçi shumë të rrallë nga lëkurat e bretkosave. E ndaloi Pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem që t'i vrasë bretkosat për këtë ilaç. Arsyeja e dytë pse bëhet haram, Shkëputja e gjymtyrës së një kafshe të gjallë për së gjalli e bën gjymtyrën në gjykimin e gjësë së ngordhur. Shkëputja e një gjymtyre nga kafsha e gjallë e bën gjymtyrën e shkëputur në gjykimin e ngordhësirës. Për shembull, vjen dikush tek një viç, kot po themi, kot, dhe i këput kofshën dhe e lidh pastaj atë ia qep për shembull. A mund ta hajë këtë kofshë? S'lejohet, quhet e ngordhur, quhet ngordhësirë. Pse se ka, e ka këput për s'gjalli. Kafsha bëhet hallall vetëm nëse theret dhe therja duhet të jetë me bismillah nga një person i cili është musliman ose i krishterë ose hebre. E nëse bëhet siç është rasti i zhabave, s'bën. Pra, dy arsye, një, se ka ndalesë nga Pejgamberi alejhi salatu selam, dhe arsyeja e dytë, çfarë shkëputet prej gjymtyrëve nga kafsha e gjallë, ka ligjin e coftinës, ka ligjin e ngordhësirës, për këtë arsye bëhet haram. Në familje mbajmë një mac, pra ka për qëllim mace, prej 6 vitesh, po ndërkohë një mac tjetër, pra një mace tjetër, vjen aty tek ne. Dhe maci jonë, pra macja, ka për qëllim gjithmonë macen, lindi dhe dy maca të tjera, dy këlysh të vegjël. Dhe tash ato maca janë bo 5 muajshe të mëdha, por po na shkaktojnë papastërti nëpër shtëpi, sepse nuk janë mësuar të shkojnë në banjo e me vesh pampersa. E nona është duke më kërku, thot që një muj me i hek. Urgjent, hiqi. Përderisa ta ka kërku nona, Boj njoftim në Instagram thuj dhuroj mace do të vërsulen do të vërsulen të dashuruarit pas maceve për macet. Hiqi, hiqi. Edhe unë për veten time nuk e këshilloj. Për shkak të papastërtisë, për shkak të erës keqe dhe për shkak të shumë arsyeve unë nuk do ta këshillojsha. A mund të falem në kuzhinë nëse brenda në frigorifer ka pije alkoolike? Po. Vetëm falu. Na bie që ta falim namazin me një shok shpesh, por ai është neglizhent ndaj namazit, por e fal mirë faktikisht. A mund të bëhet ai imam? Po. Mund të bëhet. Kam marrë abdes për ikindi dhe kur erdhi jacia ish, ishta me mëdyshje, a kam apo jo abdes, nuk më kujtohet a kam prishur apo jo. Në këtë rast dyshimi nuk merret në konsideratë. Kush është i sigurt për një gjë, Dhe pastaj i hyjnë dyshimet se mos kjo gjëja që ka bërë apo s'e ka bërë ka ndryshuar status, dyshimi nuk ka efekt. Pra, unë në ikindi kam marrë abdes, erdhi vakti i jacisë, dyshoj se mos nga ikindia deri në jaci e kam prish, kam abdes. Unë mbas ikindie jam i sigurt që e kam prish abdesin dhe erdhi jacia ose akshami. Tani unë dyshoj ore mora abdes unë apo jo? Je pa abdes. El jekinu la jezulu bi shek. Siguria nuk asgjësohet për shkak të dyshimit. A mund ta bëjmë dhikrin e mëngjesit mbas lindjes diellit dhe dhikrin e mbrëmjes mbas perëndimit diellit? Kurani thotë, Përmende Allahun para lindjes diellit, përmende Allahun Para perëndimit diellit, kështu që thonë dijetarët e Islamit, dhikri i mëngjesit dhe i darkës bëhet mbas mëngjesit deri në lindje të diellit dhe mbas ikindie deri në perëndim të diellit. Po nëse njeriu për arsye ose tjetër nuk e ka bërë, mund ta bëjë edhe mbas lindjes së diellit, mund ta bëjë edhe mbas perëndimit të diellit. Muhamedi sallallahu alejhi ve sellem udhëtimin e Israsë dhe të Miraxhit e ka bërë fizikisht apo shpirtërisht sepse Kam lexuar që thuhet se e ka bërë shpirtërisht. Jo, s'është e vërtetë. Udhëtimi i Israsë dhe Miraxhit është bërë fizikisht, me trup dhe me shpirt. Dhe çdo gjë Pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem e ka transmetuar siç e ka përjetuar dhe këtu qëndron efekti mrekulli i kësaj ngjarje. Se në ëndërr njeriu. Puna është të ishte me trup. Kështu që Allahu tha në Kur'an, Subhanalladhi asra bi 'abdihi. I dlirë nga çdo e metë është Allahu, i cili robin e tij e mori nga xhamia e shenjtë e Mekës për në xhaminë El Aksa, Zoti e çliroftë nga duart e pushtetar nga duart e pushtuesve. Amin. Kështu është meseleja. Ndërsa pejgamberi sallallahu na ka treguar ngjarjet çfarë ka ndodhur. Erdhi Xhibrili, kishte me vete Burakun, më uli, ma çau gjoksin, ma mbushi, ma nxorri zemrën nga gjoksi, ma mbushi me dritë, me nur, me jekin, që të përballojsha mrekullitë që do të shifte. Pastaj i hypëm Burakut, Buraku ku i shifte syu i, i prekte këmba, shkum në Kuds. Atje ishin gjithë pejgamberët e Zotit, po e pritshin pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, iu ofrua qumështi dhe iu ofrua vera, Xhibrili ia bëri me shenjë që kap qumështin, natyrshmërinë, pastaj u bë imam për gjithë pejgamberët e Zotit, pastaj u ngjit për te Allahu xhelle xhelaluhu, qiellin e parë, takoi Ademin alejhi selam, foli me të, e përshneti, qiellin e dytë Jusufin, më fal, qiellin e dytë Isain dhe Zekeriain dhe Jahjain alejhim selam, dy çunat e tezës, dy kushërinjtë, qiellin e tretë Jusufin alejhi selam, qiellin e katërt Idrizin alejhi selam, qiellin e pestë Musain alejhi selam, qiellin e gjashtë Harunin alejhi selam, qiellin e shtatë Ibrahimin alejhim es-salatu was-selam, ka fol me ta, ka komuniku me ta, pastaj kalojnë Sidratul Muntaha, Pastaj mas Sidratul Muntaha kthehet Xhibrili pas se nuk kishte të drejtë ta kalonte atë kufi dhe ka vazhdu i vetëm deri tek perdja e Nurit. Pra ka fol me Allahun, Allahun e ka pas mas perdes. Allahun e ka pas mbas perdes. Pra ka qenë nga rastet e veçanta që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka fol me Allahun pa ndërmjetësues dhe Allahu i ka thënë O Muhamed, urdhëroje ymetin tënd që të falet 50 herë në ditë. Dhe pastaj e dini, nga Allahu tek Musai, nga Allahu tek Musai, derisa i ka thënë Zoti, pesë, nuk ndryshohet më fjala ime. Pesë sa për 50. Ka shku tek Musa alejhi selam, ka thënë Musa alejhi selam ktheu prap, se s'e bëjnë dot njerëzit pesën. I tha Pejgamberi alejhi selam, jo nuk kthehem më, se Zoti tha nuk ndryshon më fjala ime. Pra, kjo ishte e fundit. Ndërsa historia që kur ka shku Pejgamberi sallallahu alejhi wasallam me taku Allahun, i ka thonë ettehijatu lillahi wa salavatu, Allahu i ka thonë esselamu alejke ejjuhen nebiju wa rahmetullahi wa barakatuhu. Pastaj melajket që e kanë ngju bisedën kanë thonë esselamu alejna wa ala ibadillahi salihin. Pastaj gjithë në kor Eshhedu en la ilahe illallah wa eshhedu enne Muhammeden abduhu wa rasul nuk është e saktë, s'ekziston në asnjë libër. Se ka e kanë gjetë, si e kanë saju, se si e kanë qenis, kaq bukur që thu ti të jetë e vërtetë. Sepse, shi, shkoi pejgamberi i tha, tehijatu lillahi wa salavatu wa tajibatu. Përshëndetjet, bekimet, Janë për Ty, o Allahu, Zoti im. Çdo mirësi dhe bekim dhe mëshirë është vetëm prej Teje. Domethënë logjikisht funksionon. Zoti i tha, Eselamu alejke ejjuhen nebi. Mirë se erdhe, merhaba. Bekimet e mia qofshin mbi ty, o, o profet. Melajket kur e ngjuan këtë thanë, po edhe mbi ne, selamu alejna. Edhe mbi ne qofshin mirësitë dhe bekimet dhe mëshira e Zotit. Pastaj pak qetësi, pastaj gjithë në kor. Eshhedu en la ilaha illallah, eshhedu en. Kështu logjikisht funksionon, ha? Po ta marrësh, e bukur shumë, po s'ka argument, fatkeqësisht. Ka vajt. Është një hurmë në një shtëpi të pabanuar, a lejohet që të marr hurma nga aty? Lejohet, s'ka asnjë lloj problemi. E ke me ajet kuranor. E ke me ajet Kuranor, nuk e keni gjynah që të hani nga shtëpitë që nuk ka në to banorë. Pra që janë lënë, për shembull, siç ndodh tani fshatrat. Janë fshatra që janë boshatis, po po shifsha një ditë lajmet subhanallah. Fshatra të tëra pothuajse të boshatisura. Nëse të bie rruga anej, a lejohet me hongër prej pemët? Fiq, rrush, dardha, mollë, lejohet, nuk ka asnjë lloj problemi. E fundit fare për sot dhe me këtë po e mbyllim. Kur je udhëtar dhe ke fal namazin e drekës dhe të ikindisë nga dy rekate, kam dëgjuar që nëse qëllon që të dëgjosh ezanin e ikindisë dhe je afër një xhamie duhet t'i bashkangjitesh xhamatit. Jo, jo, është gabim. Nuk është e vërtetë. Mos ngjo çdo kënd që flet. Mjaftohemi me kaq inshallahu taala. Subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilayk.